Prej ndryshimeve të mdha që hasmi sot shtëpit e muslimanve ash që ka hi zoni shejtanit thuaj se qdo shtëpi apo qdo skaj. Konga po muzika kanë thonë djetart islam, ka thonë ashtë baza apo fundamenti qdo të keqe. Nëse dojmë qdo të keqe na me ndryshu, dojmë mos kongën dhe muzikës duhet më ju largu. Pararësie se Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu ai është i cili ka kriju çdo sen. A nuk e din se çka i përshtatet njeriu? Ndëgjo që si Allahu subhanahu wa ta'ala i ka përmisu apo e ka ndryshu shoqërinë e Mekës prej ndaljes edhe ngjaljes e ka bën Islam. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bo haram muzikën duke qenë Mekë, ndërsa alkoholin për të cilët ka thonë për nga meri sasem, ka thonë alkoholi është nona e të këshijave. Një rivajt qëtër, thotë për nga meri sasem, alkoholi e të qilë si që të të keqë. Alkoholin e ka bo haram në vitin e të hijretit, a muzikën e ka bo haram në vitin e parë kur a dërgu për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Do me thonë 21 vit për para, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bo haram muzikën dhe kongën, ka thonë djetat islam. Pse në këtë manin Allahu subhanahu wa ta'ala kongën dhe muzikën e ka bo haram mahmerët, e alkoholin e ka bo ma vonë, kurse alkohol janë nanet këshia. Janë përgjit djetat islam kanë thonë, s'ka thonë se muzika dhe konga janë qelë si alkoholi. Nja, e dita ka thonë pararësije se ai qili ka problem me muzik dhe kong, dhe ende e kanë zemër, fa shumë shtir e ka me ju largut këshia, për deri sa nuk i largohet kongës edhe muzikët. Hadithin e partë të zilin do të ceki, këtë hadith e ka nxerë Imam Bukhariu në sahihun e ti, e ka nxerë dhe Imam Muslimi, Ebu Daudi Tirmidhiu, Ibni Maqe dhe Imam Neseju, Imam Malik në Muwatijun e ti dhe Ahmedin Musnedin e ti. Këtë hadith e ka transmitu Ebu Malik El Hishari. Ndëgjë Allah i dashën musliman, kë hadith është hadith i vërtet. Mos mashtrojnë thonjët e njerëzve, mos mashtrojnë thonë thashjet të cilët thonjë se kë hadith nuk është i vërtet. E ti për të bindë edhe ma shumë, e për betalon e manet komplet në qafën tonë, inshallah, në ditën e gjikimit talipi, po ti ceki emnat e dietarëve të cilët kanë thonë për këtë hadith, se hadithi është i vërtet. Për këta që ka thonë hadithi i vërtet, ka thonë Imam Bukhariu, normal se gjingjet edhe në sahihun e Muslim, gjithashtu dhe Imam Muslimi, ka thonë është hadithi i vërtet dhe Ibni Hibani, Ismaili, Ibni Salahi, Imam Nawawiu, Ibni Tejmija, Ibni Qajim Gjozi, Ibni Wazir e Sanani, Ibni Kethiri, Ibni Hajar Askalani, Imam Sakhavi, Emir Sanani dhe Sheikhul Albani. Këto janë gjithë disa prej djetare për këtë hadith kur kanë folë dhe kanë thonë se hadithi është i vërtet. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, la yakunanna min ummeti qawmun jestahillune l'hira wal'harira wal'khamra wal'maazib. Tha do të vjenë disa njerëz me një ko që ta do të bojnë halal disa vepra të cilët janë haram. Cilët vepra janë që këto njerëz do t'i konsiderojnë apo do t'i vebrojnë si kur me qenë halal? Ka thonë do të bojnë halal zinon, dhe do të ndi qëtër i vajet thot e mërtojnë me qëtër eman. Ato bojnë zino edhe thojnë këta e kema dashni, këta e kena shoqëri, këta e kena përparim, këta e kena këta dhe e kena, tha e mërtojnë me qëre emra. Tha do të bojnë zino në sukur me konë halal. Tha do të të veshin, mëndofshin që është haram për burat si me qenë halal. Edhe do të bojnë halal apo do të veprojnë, do të pinë alkohol sukur me qenën halal. Këtë një vajet që e transmiton Imam Bukhariu edhe Ebu Daudi Ahmedi, ka thonë e mërtojnë me qërë emra. Nuk i thojnë mu alkohol, se këveshin e atinve ja prek fort e thojnë hajde dalmi e pim ka një pije. Sukur e bojnë, sukur ata uj, ka thonë e bojnë halal dhe alkoholin,
tha e bojnë halal dhe muzikën, edhe bilet derë që kanë, bilet që ditët një ani kur ndëgjanë, se filan hoxha po folke me për muzikën apo kongën, thot a bashkë as paska qërë tema bashketa e paska, kjo një gjuna shumë i letë edhe shumë normal, lajdashën musliman, ka thonë Ibni Kajm Gjozit, librin e ati i gathët u lahuan, në vëllimin e parë, pas faqës 300 lezoj, që qka ka thonë rrëth këti hadithi, fjallët e cilët të artë të vlenë që i muslimoni, mund dal me ato gatë, ka thonë mus mu paskon muzika haram si kur alkoholi dhe si zinoja, për nga meri së Allah, sem nuk i kishte përmen me një hadith, mos po paskonën muzika dhe konga haram si kur alkoholi dhe si zinoja, pe nga meri Allahut nuk ishte thonë se dënimi atinve që i bojnë këto është i njajtë, po do të kishte dalu dhe në dënim, ka thonë për deri sa dënimi është i njajtë, ka thonë ato janë haram të njajtë, harami atinve është i njajtë, ka thonë Shejkhul Islamin i Tejmia, ka thonë a i cili e ban muzikën halal duke e ditë se për nga meri Allahut e ka bo haram, ka thonë duke i kon i vetëdijshëm se për nga meri Allahut e ka bo haram, edhe aj e bën halal, ka thonë del pi dinit Allahut për në ta, tha po na nuk i nxjerrmi musliman prej dinit, për arsije se ndoshta ato e kanë dëni shibe, edhe për këta i arsjetojmë, se bash me ditë se ato s'kanë shibe, dhe 100% që e din, se për nga meri Allahut e ka bo haram, e pastaj ato ngritën dhe e bojnë halal, ka thonë dalin për dinit Allahut për në ta. Kja i biri Abbasit, që për nga meri sasem ka thonë, o zot i madh, mësoja komentin e Kurani Kerimit, mësoja Ibni Abbasit që ta din më mirë prej gjithve, ta komenton fjallën e Allahut për në ta. Kja që e ka komentu dhe ka thonë, kja jene thuratu Lukman, që numri kja jeti të në gjatë. E ka për qëllim kongën dhe Allah ka thonë në këtë ajet, ata të cilët i blej, ata të cilët shpenzoj, njani prej komentatorve të Kurani Kerimi që e thujnë El Wahidi, ka thonë pse ka thonë penzoj, për arsije si zakonisht, për të në prezentu me një koncert, për qku dikon me ndëgju muzik, duhet me shpenzu dhe me blej bilet, po edhe nëse ta blejn biletin që tërkosht, prap ka thonë e kje haram, për arsije se Abdullah ibn Mesudi betojnë Allah, unë trierë dhe thot pasha Allah unë që s'ka të adhuruar pos ati, s'ka kush që meriton adhurimi pos ati. Kja jet ka zbrit për kongën dhe Allah subhanu atale thot, ato që s'hekin dorë për kongëve, ato që se lënë dhe se braktisin muzikën, i bojmë selam në prej këtu prej Kurani Kerimit, prej në suratu Lukman, se te ato e pret një dënim i shëmtum, ato i pret një dënim i dhemshëm. A dinullah i dashër musliman, se gjua e shëriatit, hadithët e pe nga meri thase, faktikisht dënim nuk e kanë konsideru, nëse goca e prek kamëntone dhe të vlojnë trunë. Kja dënimi ma i letë, kure kanë pyt për nga meri sasem dhe i ka thonë, ja Rasulallah, Ebu Talibi asil mirë me ti, të kanë dimu shumë, ama nuk ka bo musliman, a i kisil ti dobi ati në diqka, a jo ndim që ta ka bo, a i kasil diqka dobi, tha po për nga meri sasem, tha mus mu paskon me paspunu këtë pun, Ebu Talibi ishte kon fund të gjenemit, tha po Ebu Talibi ashtë një njeri që e ka, dënimin më të letë në gjenem, tha një Rasulallah qëfar dënimi, tha dënimin e ka, si me hetë me nalën bizjarë edhe me i vluën trutë e ati, kja është dënimi që e ka Ebu Talibi më të letë, Allahu subhanu ata, në këtë ajet të muzikës dhe kongës po thot, o musliman, Allahu po të thëret para se me vdek dhe me shku të aj, pëndoju Allahu tanë, thejo Allah të tanë ajti cili nuk le pas dore, tha ajti cili e nuk ka mor vendim ala, aj e që e ende se ka prakatis këta, tha e pret ata një dëdhnim i dhemshëm, e lusmi Allah subhanu ata, që a mundëson gjithë muslimane, që
që ti pendohen Allahu sincerisht, ti kthehen ati sincerisht, edhe dalin për Allahu subhanahu wa ta'ala, duke pastru zemrën atin dhe prej këti dënimi, dhe prej kësaj belas që e shëmtu, që e ka kaplu qdo tri, apo e ka kaplu dhe qdo shtëpi. Si ka mundësi konga, ta kultivon dhe të mbjell, hipokrin, hipokrizin, apo si të mbjell, munafik lëkin zemrën e besimtarit. Ka thon Ibni Kajm Gjozin këtë mënir, tha kur e shef një njeri, i cili lexon Kurani Kerim, i cili fal namaz, edhe ftyra e ati i shkëlqen, tha nëse e takon ata pas një kohë, e aja ka fillu me ndëgju konga, tha qka vëren në faqet e ti, apo qka vëren fëtiren e ti, tha e shef mas paku, që aj nuk knaqet duke ndëgju Koran, nuk i pushon zemra kulezon fjallët e Allah, s'pëna ta, kur fal namaz, aj ndoshta fal namaz, tha mirë po nuk ash i knaqon namazin e ti, nuk ndjen ambëlsir namaz duke u fal. Tha e shef tirën e ati se ju ka shëmtu, tha dritën që e ka posedu, Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka mor, për shkak se kia ka fillu me ndëgju edhe Kur'anin e shejtanit dhe Kur'anin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pasta Ibn Qayyim Jauzi tha, s'ka mundësi që të bashkohet fjale Allahut dhe fjale armikut ati me një zemër. Ska mundësi a që të bashkohet fjale Kurani Kerimit edhe fjale e shejtanit me një zemër. Tha nëse mundet që aj të ndëgjon dhe kong dhe Kuran, tha vallaj, s'aj edhe me qenë se ndëgjon Kuran, vallaj, tha nuk e ndin ambëlsirën e Kurani Kerimit, edhe aj ndëgjon Kuran, ndoshta dhe këndon Kuran, mirë po prej ati Kurani s'ka mundësi me përfitu, për arsije se edhe fjallën e armikut Allahut e ka bashku. Këto fjallët nuk janë fjallët e mija, po këto fjallë janë të Ibn Qayyim Jauzit, i cili na ka cek këtë liber edhe ka fol edhe ma gjën e gatë.